Ibrahim je dosadio na svima nive da će da ćeš uprantova meni loj tjeta da še me kon kjo nuka loj e rej po e eto ga da moti vat po tashki na me ljusi di psom që ti piloja tashki imi një Qështë e këna ndrë që tu një sëse ka e zuna një kalli kalli ku di shka e shkëllën normalisht ka në kujtë është një mërë po vëtë një zonë ata po një blej mërë shumë një zonë të mërë shumë një zonë që këtë kalli në të në të fletën e mëra edhe që tu loja që në gëllën një tu Këtë dhe kam dhesh një bënore në vatë drita, një shpirë. Këta lojë bërtet që më vjetë që përshë të gjeru këtë lojë, po ta është këna me himë në dërtu që të ndërtojke. Ta himë dhe një shpirë atë shkirë, të të taj. Sot e instalova një tre u banka, që djenë të një Kodje Që ta është gjemë për një edhe një apë ndrëtojnë gjemë Të këshë në Që kjo më duke se është pje mirë Po kjo video djemë nuk kam e kam A që i gatë se Pa në dhe më të aferë edhe Dukë me Që të Që Pas një që në trape, po që jo në trape në të vetë. E që. Në ndër të të atë shpejt, po. Nëse do një me vazhdu shkini në komente Dërtojnë dhe ti një tere, ja Do shumë e mirë, por dhe Do të alojnë dhe full driving Ajo është një loj shumë është një kere, dhe një që të dini Do të alojnë vate, po Nëse do një mund Do të dhe një a dy video me Këtë lojnë, nuk e disë të sërët në një krabë Fizi Ja sot Të ndërtojnë këtë Të shpirën dhe këtë koka Nga dhe mu bo nat E të me rëj natin Ka të lidhe Në të që natin dhe më të du të me Në të Në të kurin Kino mu bo dhe në le Tjetra një loja tjera, një që në të të një nështë. Që të që të një të dhe një, ako e ndërtojnë dhe këtë shkatin. Po një shkatilë dhe ta mbarën këtu se që 4 minuta, vetëm 4 minuta, po një të kjo është një shkati. Nuk është i shkati, po të fër një të një. Këta e ndoshë të tëmë Të e shkura Këta këtëri Një një rria të Kanë të të lëja
Ja, po parę to takie. Te. Kupię w ogóle tylko szynkę. Że tak kryję. To jest taka szumka zielona. Zielona taka farba, to jest tam, no to w ogóle. A to jest tam, no to. No to jest tam, no to. Pama teraz. No tak kryję. Jak tam była, to nie wiem. Tratę na jaką barę małe te zielby się wyglądają. Posiedziałem po sobie niestety każdej jaszki i chcę tam dawać jasz. Ja bym tu kryjować jasz. Deci o capricci per like come su like su strada dopo nelle atiera mushroom dopo chiesto che viene mio il calendario.